Dështimi në Ukrainë, Putin hakmerret ndaj krerëve të ushtrisë. Me sa duket presidenti rus, Vladimir Putin nuk e ka pritur as pak mirë dështimin e ushtrisë ruse në Ukrainë. Burime nga zyrtarët Ukrainas pranë presidentit Volodymyr Zelensky konfirmoi se Vladimir Putin, ashtu siç ishte paralajmëruar edhe më herët, ka nisur hakmarrjen ndaj zyrtarëve të lartë të ushtrisë së tij për dështimin me ofensivën në Ukrainë. Sipas veteranit inteligjencës Ukrainës, Oleksi Arestovic, viktima e parë e furisë së Putin ishte generali Valeri Gerasimov, i cili raportohet të jetë pesulluar nga detyra. Ndërkohë që një grup oficerësh janë shkarkuar nga pozicionet e tyre, madje disa prej tyre dhe janë arrestuar.